Tritoli vijon të mbetet problem për qytetarët e kryeqytetit. Forcat xhenire kanë çaktivizuar me shpërthim të komanduar një pako brenda së cilës ndodhej një kallëp tritoli me fitil prej 200 gramësh. Tritoli ishte vendosur në qepenin e një dyqani celularësh në katin e parë të një pallati në zonën e Brylit, në pronësi të shtetasit me iniciale AG, i cili jeton në Angli. Efektivët e policisë kanë bllokuar qarkullimin e kryqëzim tek zona e Brylit dhe kanë krijuar perimetrin e sigurisë për të shmangur ndonjë incident të mundshëm. Efektivët e policisë kanë marrë gjithashtu në pyetje banorët e pallatit për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Vetëm pak ditë më parë, pronari një lokali në zonën e Tiranës së Re, Roberto Prenga, u plagos rënd pasi ishte vendosur rreth 300 gram tritol në automjetin e tij.